Do të flasim në këto momente për integrimin e komunitetit rom në vendin ton, por jo vetëm, edhe që kur ky komunitet në fakt merr pjesë në konkurse apo në aktivitete të rëndësishme të cilat organizohen nga Bashkimi Evropian. Për të konkretizuar bisedën, un kam në studio Dritan Ziu, i cili është koordinatori Roma Aktiv Albania. Mirëmëngjes, mirëse. Mirëmëngjesi, mirëse u gjej. Faleminderit. Jam kurioze të di rreth projektit kur mu propozua në fakt për ta diskutuar, sepse ishte vërtet interesante. Bëhet fjalë për një çmim që Komisioni Evropian jep për integrimin e romëve, nëse nuk jam gabim. Po. Si është gjeneza e këtij projekti edhe si e keni gjetur ju veten të përfshirë këtu? Është një histori interesante. Për herë të parë, karakteristika e këtij çmimi është që për herë të parë Komisioni Evropian vendosi që të japi një mbështetje direkte për organizatat përveç projekteve të ndryshme që japin, për të japi një çmim. Zanafila është në vitin 2014, ka qenë herë e parë që u lançua ky si çmim dhe organizuar nga Komisioni Evropian. Organizata jon aplikoi dhe ishim të humbur kumorën vesh që ishim përzgjedhur për një ceremoni në Bruxelles, ku do ndeshin dhe fituesit e çmimit. Normalisht ishin shortlistuar, ishin përzgjedhur tre organizata dhe njëra nga këto do kishte çmimin e parë. Ceremonia u bë në Bruxelles, ishte një surprizë për ne. Unë ishin kolegët e mi që vajton, unë isha ndërkohë në Tiranë dhe po ndiqnim që këtej. Dhe ishte një surprizë kur morëm vesh që ishim vlerësuar me çmimin e parë. Oh, sa mirë. Erë parë që u bë konkursi, normalisht ishte një vlerësim që unë ndjem krenar, pse jo. Projekti që ne aplikuam, këtu doja të dilja, cili ishte projekti që aplikuat? Projekti që ne aplikuam lidhej me fuqizimin e gruas rome. Një projekt i cili synonte të krijonte hapësira ku gratë rome të shprehin dhe mendimet e tyre, të jenë më të organizuara, të jenë në gjendje për të lobuar për të drejtat e tyre direkt. Kjo ishte ngacmimi interesant që mendoj unë ka bërë që juria të vlerësoj projektin tonë. Më pas, çdo 2 vjet çmimi, konkursi u lançua, riorganizuar sërish. U riorganizuar nga Komisioni Evropian, por në 2019-ën ata bën një ndryshim, kërkuan që të ishin organizatat vetashme që ta organizonin konkursin. Dhe në një tender që bëhet, u përzgjodhëm sërish ne, qoftë si fitues të çmimit të parë, po qoftë edhe për eksperiencën që ne kishim kryuar tashmë, u përzgjodhëm për të zbatuar konkursin e atëhershëm, që ishte shumë interesant dhe nga tematika, sepse kishte të bënte pikrisht me njohjen e heroinave që nuk i njinin gjithë tjerët, po me gratë rome që kishin arritur të bënin një ndryshim thelbësor në komunitetet e tyre. Hera e parë që çmimi shkonte direkt tek individët tashmë, për te organizatave. Një eksperiencë shumë e bukur, e lodhshme, absolutisht, po shumë e bukur, por edhe për nesë organizator, edhe për personat që u përzionën dhe përfituan, ose më sakt përfituan një mbështetje shumë do me thonë se nga Komisioni Evropian. Duket që kjo tradit ngjiti, edhe tu jemi në edicionin e 5, është i treti që organizohet nga nesë organizat, po jemi në edicionin e 5 tashmë të këti çmimi. Kam një pyetje, Tritan. Ju thatë që të tilla konkurse që pas eksperiencës së parë, Komisioni Evropian ua ka lënë në dorë, po themi, organizatave në shtetet të caktuara për ta bërë këtë gjë. Ju në hyrjet e emisionit para se të futeshim transmetim, më thatë që Shqipëria organizon ose po themi bashkërendon punën e disa shteteve. Po themi të aktivistëve rom në disa shtete. Si ka qenë bashkëpunimi dhe si e keni gjetur gjuhën e përbashkët për çën po themi organizatori kësaj gjëje. Sa e vështira ose sa e lehtë ka qenë? Nuk ka asgjë të lehtë, varet pastaj se si ishte vështirësitë. Ne kemi një parim që vështirësitë janë një feedback, janë një përgjigje ndaj mënyrës se si ne punojmë dhe duke përshtatur qasjen e duhur, punët ecin. Realisht këtë konkurs në mbulojmë komplet Ballkanin Perëndimor dhe Turqinë. Mënyra se si ne organizojmë është që kemi partner që kemi bashkëpunuar me projektet më parshme, kemi partner të cilët ne i ftojmë nëse do na ndihmojnë apo jo. Dhe zakonisht përgjigja ka qenë pozitive. Dhe këta partner ndërmarrin në vendet e tyre komplet pjesën e informimit në terren, orientimit për aplikimet dhe kështu me radhë. Ne ajo çfarë bëjmë më pas është që aplikimet vinë në adresat tona të emailit, kemi lënë një adresë, dy adresa emaili sepse kemi aplikim dhe nominim, vinë në adresat tona dhe më pas bëhet një uri ndërkombëtare e cila jep vlerësimet në mënyrë të pavarur
indirekte pa kontaktuar me njëri tjetrin dhe mblidhen pikët dhe nxirret mesatarja. Kjo është metodologjia se si funksionon dhe ka funksionuar. Është i gjë që çuditërisht antarë të jurisë kanë arritur në shpeshherë në mendime shumë të ngjashme me njëri tjetrin sepse puna, mënyra se si janë bërë aplikimet, ka qenë atill që njerëzit kanë ditur çfarë të shprehin, kanë ditur çfarë të evidentojnë, dhe normalisht kanë qenë në nisma që kanë lënë impakt dhe ndryshimet janë të prekshme. Mund të flasim për edukimin, mund të flasim për shëndetësinë, mund të flasim për punësimin që ka qenë para edicionit e më parshme, një nga edicioni para fundit, dhe edicioni radhës pikrisht ka diçka më inovative, ka progresin, ka ekonominë blert, dhe agendën digitale. Si ç'dihet, ne sot jemi më të ndërgjeshëm për mjedisin. Duam një mjedis më të qëndrushëm dhe duam një ekonomi e cila ta ruaj këtë mjedis dhe vlerat e këtij mjedisit dhe nga ana tjetër jemi përballë faktit që kemi një proces digitalizimi shumë të madh. Është një revolucion, është revolucion i katërt teknologjik dhe njerëzit dashje pa dashje duhet të mësojnë sa më shpejt me këtë proces, duhet të mësojnë sa më shpejt me këtë ndryshime. Sot në Shqipëri, nëse do flasim, çdo aplikim më i thjesht duhet të kesh aftësi minimale digitale ose për të përdorur teknologjinë e informacionit. Kështu që në këtë këndvështrim, ky çmim jo vetëm do të evidentojë ndryshimet dhe do të japi njohjen ose vëmendjen e caktuar ndryshimeve që ndodhin, por nga ana tjetër do dhe të përgatisë ose do të stimuloj shoqërinë për të ecur në një mënyrë më progresive. Kur pritet të mbahet konkursi? Atëherë, konkursi do mbahet gjatë organizimit të javës Rome në Parlamentin Evropian. Përfituesit... Kur? Periuda kohore apo nuk ka një... Periuda kohore, sakt, nuk është përcaktuar ende, sepse varet dhe situata në Bruxelles. Ju kuptoj. Hapësira që është. Por ajo çfarë është e rëndësishme është që gjatë javës së Rome në një ditë do jetë vëmendja tek 14 organizata, individ, entitete që janë të vendosura në Ballkanin Perëndimor dhe Turqi, të cilat do kenë vëmendjen e gjithë Komisionit Evropian. Shpeshherë flasim për integrimin evropian të BE-s. Aktorët e integrimit evropian të BE-s mblidhen pikërisht në këtë eveniment dhe individ ose organizata që janë përzgjedhur nga juria për të vajtur aty, kanë rastin dhe të promovojnë punën e tyre. Kanë rastin të takojnë dhe aktorë të tjerë. Dhe kjo ka treguar ose ka dëshmuar në eksperiencën tonë që është një nxitje për të vazhduar punën, për të vazhduar ndryshimin, por edhe për të dhënë njohjen dhe meritat komunitetit mbaz, sepse fitusit që janë përzgjedhur kanë qenë organizata me bazë rome, kanë qenë organizata me baza komunitare që janë për dit në përpjekjet ose hasin për dit me problematikat që romët hasin jo vetëm Shqipëri, por në gjithë rajonin dhe për dit bëjnë një punë e cila pak nga pak po ndryshon për përmirëson realitetin. Kam një pyetje. Ju drejtoni jeni koordinator i Roma Active Albania. Është një nga koordinatorët. Një nga koordinatorët. Në këto organizat, po themi, sa antarë të komunitetit rom janë bërë pjesë e juaja. Kjo pason një pyetje tjetër. Po, atëherë, ne si organizat, pjesa themeluese bordi është rom. Dikur kanë qenë të rinj, tashmë janë më të rritur, janë adult, por bordi është i gjithë i përbërë nga antarë të komunitetit rom. Pjesa ekzekutive e stafit, kemi një parim që të pak në 50% e stafit duhet tjetë nga minoriteti rom. Kemi pasur gjithmonë lëvizje sepse dhe si organizat kemi veprojmë ende si një qëndër për të rritur kapacitetet e të rive. Kjo është politika që ne ndjekim. 50% e stafit duhet jenë rom. E kuptoj. Duke qënë se jeni aktiv, mereni me projekte, ndihmoni pa diskutim të rind, por jo vetëm gratë edhe të tjera pjesë të shoqërisë të komunitetit rom në Shqipëri. Duket ndoshta pak paradoksale, por kjo prap ka një përgjigje paralele me të. Një pjesë e mire juaja janë të integruar, janë për punërat mira, të shkolluar, të integruar, qoftë edhe me projekte jashtë, si ky që po flasim. Një pjesë tjetër e mire, komunitetit rom e shohin që janë gjithmonë në përpjekje të mbijetesës, në kufit e mbijetesës, nuk kanë një shtëpi, jetojnë në çadra, fëmijët i kanë të parë si muar, nuk kanë një punë stabil. Pse ndodh kjo? Nuk din ata të vinë tek ju, apo ndoshta ju
po themi si organizat, apo organizat atjere dhe shteti nuk ka kapacitetet për t'i mbështetur si që duhet? Më shumë se sa mungesa e kapaciteteve, sepse kapacitetet grien, nuk e ke një kapacitet, do e ngresh. Më shumë se sa kapacitetet, është një fenomen që nuk është përmendur shumë herë më përpara, tashmë po bëhet më i dukshëm, që quhet anti-gypsism, është një përshtatje që kemi bërë nga anglishtja, dhe është një formë specifike e racizmit kundrejt rove. Kjo është e shfaqur në pjesën e politikave që kanë qenë ose janë. Shpeshherë dhe sjelljet e institucioneve nuk janë miqësore ndaj romëve. Ka diskriminim të fshehur, ka një shmangje të problematikës, ka një teqim të fajt, e kanë vetë fajt sepse nuk duan. Kjo nuk është absolutisht e vërtet. Normalisht është i proces afatgjat. Varfëria nuk zhduket për 24 orë. Absolutisht, as edhe në komunitetin tjetër, po themi. Por varfëria prodhon varfëri. Në Shqipëri, sot që flasim, më të varfrit janë pikërisht minoriteti rom. Rom dhe egjiptian gjithashtu, po, për të mos i vesuar. Dhe, po, ndërkohë, kemi dhe një përjashtim shpeshër të mundësive që kanë, politikave që janë pikrisht, sepse perceptohet si diçka ndryshe nga shoqëria. Është gabim. Po të shohim dhe kontekstin historik të Shqipërisë, minoritetet si romët dhe egjiptianët kanë kontribuar dhe vazhdojnë kontribuojnë tek ekonomia jonë. Kanë sjell gjëra që ne në mesjet i kemi humbur. Mos harojmë që sot shumë pjesë të metal punimit janë pikrisht nga pjesa, nga ajo vlerat që romët dhe egjiptianët kanë sjell në Shqipëri, pa hyrë te muzika, te arti, te kultura që ka edhe aty gjurmë të dukshme. Kjo është situata. Duam ta pranojmë, s'duam ta pranojmë, kjo është gjë tjetër. Dhe kjo lidhet pikrisht me këtë formë racizmi specifik që ka ekzistuar, do transformohet, është e vështirë për t'u zhdukur. Ne po bëjmë punën tonë dhe për fat të mirë, janë marrë masa, po hartojmë politika dhe nga shteti shqiptar, që kjo gjë të adresohet dhe të ketë përmirësim të situatës. Kështu që politikat shpeshherë ne synojmë që të jenë më miqësorë dhe më të lehta kur vjen puna te strehimi, te edukimi, dhe ka rezultat. Në varsinë, në rangun e çmimeve që ne organizojmë, është dhe një çmim tjetër që është kryetari i bashkisë më miqësor me romët, dhe është një çmim i cili promovon pikrisht përpjekjet që bashkitë të ndryshme në Ballkanin Perëndimor dhe Turqi kryejnë ose kanë arritur rezultate pozitive për integrimin e romëve pikrisht nga nismat e tyre. Dhe Shqipëria ka disa raste goxha interesante. Ka raste që lidhen me strehimin dhe është nga pikat e varfërisë. Momenti që ne punojmë për strehimin, punojmë për arsimimin, është sidhur një problematikë shumë e madhe. Vetëm duhet të kemi parasysh këtë gjë, është një proces që do dhe ai kon e vet. Është një proces që lidhet me edukimin, me ndërgjegjësimin, sepse është shumë e vështirë dhe për ty dhe për mua. Për 24 orë, na marrin ne të dyve, na çojnë në Kinë, ne do jemi të humbur. Nuk do të jetojmë. Pa orientuar. Pra është një proces. Dhe duhet të japim njohje për gjërat e mira që kanë ndodhur. Është shumë e lehtë të kritikosh, është shumë e lehtë të ngresh zërin, ama do ta themi dhe fjalën e mirë se nuk na kushton gjë. Kur gjërat janë bërë mirë, duhet ta themi. Kur gjërat kanë nevojë për përmirësim, duhet ta themi. Dhe duhet jemi të vetëdijshëm. Shoqëria është si një kamion. Nuk e merr dot kthesën shpejt, e merr ngadalë ngadalë. Ndryshimi është ngadalë. Ajo çfarë është e rëndësishme është që momentin që është nisur një rrugë, mos të ken ndalesa dhe kthim mbrapa, por të ecet vetëm përpara. Një pyetje të fundit, sepse minutat ecin, në ç'nivele jemi sot nëse bëjmë një krahasim me 5 vite përpara, jo shumë larg, të integrimit të vajzave dhe grave rome në shoqëri, qoftë në institucione publike, qoftë në institucione private. Është ndryshim kolosal. Është ndryshim kolosal. Për shumë arsye, nuk organizatat kanë bërë një punë të mrekullueshme kur vjen puna te kritja e kapaciteteve të trimit, kryesisht vajzave. Por nga ana tjetër është bënë një punë kolosale me institucionet. Mënyra më efektive që ka rezultuar jo vetëm për ne, por edhe për partnerët, kolegët tanë, ka qenë bashkëpunimi ndërinstitucional. Mënyra më e mirë për të integruar ose për të planuar diçka ndryshe është të provojmë të punojmë. Ka të rinj të reja që janë angazhuar dhe në televizione. Ka krijuar hapësirën e tyre. A ka pasur probleme? Ka pasur vështirësi? Absolutisht po. Rëndësi ka që kemi shembuj të qëndrueshëm të personave që kanë një edukim shumë të mirë, kanë një integrim shumë të mirë në përpunëra të ndryshme. Dhe ajo është ai momenti
ku njerëzit nuk i referohen më tjetrit për shkaktet njës të tyre, për i referohen njëri tjetrit si njerëz. Unë jam Dritani, kolegu im Danieli, kolegët e tjerë, Ina, Ilva, që tashmë është në Itali, jemi njerëz, janë gjithë njerëz dhe kanë një bagazh shumë të madh aftësish që pse mos t'i kontribuojnë shoqëri, pse mos t'i kontribuojnë në një vend të caktuar. Dhe njerëzit dhe institucionet, do thoja, janë tashmë të ndërgjegjësuar për këtë gjë. Dhe normalisht, kemi vazhdojnë përpjekjet, vazhdojnë proceset e integrimit të për institucione, normalisht ka i progres shumë të madhë, krahasuar me 5 vjetë, është i ndryshim një progres shumë i madhë. Shpresoni si vjetë të merë një qmim? Ne nuk marim qmim, se ne organizojmë qmimin. Ata të cilët ju mbështesni? Ne nuk mbështesim, ne mbështesim të gjithë më sakt, ne jemi të panshëm të kjo gjë. Ne mund të japim informacion për procedurat, për kriteret, është faqja në internet, normalisht kemi faqjen tonë në Facebook, Roma Active Albania, nëse kërkoni dhe në Instagram, a do keni informacionin bazë, faqja jonë duhet a shofim pak se ostojt tek serverat tuaj, ka përshtypjen, ne japim informacion për procedurën, për kriteret, ne nuk duam të mbështesim të gjithë, të jemi realistë. Se është çështje integrimi të gjithëve, kështu që është normale. Mundësit janë të kufizuara, kështu që bëjnë gjërat pak me radhë. Për momentin, le të fitoj më i miri, të gjithë janë të ftuar për të aplikuar, ose mund të nominojnë në organizata, individ që janë, në rastin e Shqipërisë, janë të regjistruar në Shqipëri. Nisma duhet të kenë dhënë disa fryte, duhet të kenë qënë projekte që të paktën kanë 6 muaj që po zbatojnë dhe kanë dhe rezultate që t'jenë të matëshëm dhe të kenë evidenca. Interesante është që aplikimet që vinë, nga vitin vit ka një përmirësim kolosal. Gjatë momenti që ne bëjmë leximin e aplikime ose broshurave që bëhen për shembull më të mirë, shohim që ka një progres ose ka aktivitete që ne nuk i kishim menduar, për që ka një impact shumë të madhë. Një nga gjërat që ne kemi pasur më përpara, një nga fituesit, po përmëndë Macedonin, tek çmimi për gratë, heronjët e panjohura, heroinat e panjohura, ishte një vajzë e cila përdorte kuadri ligjor ekzistues në Republikën e Maqedonisë Veriut, për të adresuar çështjet e diskriminimit gjinor, dhunës në familje kundrejt vajzave dhe grave, dhe shumë çështje të tjera që edhe pse duan një kujdes të veçantë, ekzistojnë mjete dhe hapësira që këto probleme mund të adresohen në mënyrë efektive dhe mund të zgjidhen. E kuptoj. Falenderoj shumë Dritani, uroj suksese edhe një bravo të madhe. Dhe ju mund të aplikoni ndërkohë. Faleminderit. Një bravo të madhe për punën që bëni për integrimin e komunitetit rom në Shqipëri, por jo vetëm edhe në bashkimin evropian. Faleminderit.